kopre dhe pa probleme nga mbipesha dhe anoreksia, por jo gjithmonë zgjedhim rrugën e drejt për t'u njoftuar sakt me ushqimet e shëndetshme dhe mënyrën e drejt të ushqyerit. E për t'u informuar shpejt, ne zgjedhim dietat propaganduese në faqet e ndryshme të internetit, të cilet logikisht janë të dëmshme për ne dhe shëndetin ton. E si rezultat, ne dëshpërohemi nga rezultatet jo të mira. Prandaj, ne kemi vendosur të ju informojmë mirë dhe sakt në këtë aspekt, sepse termi diet është keqkuptuar shumë tek ne. Shumica nga ne mendojmë se të mbash diet do të thotë të mos konsumosh as pak ushqim. Por që nuk është kështu, mirë po për të na fulur në këtë temë, ne kemi zgjedhur dietologen Tanja Turungjieva, e cila me këshillat e saja profesionale, jam e sigurt se do ndryshoj bindjet tuaja rreth dietës në jetën tonë. Në fillim, ne kërkuam nga Tanja që të na e shpjegon sakt se çka do të thotë në të vërtet dieta. Zburot dieta ka nas asociira në gladuvanje. Fjala diet tek ne na asocion në të qenë rrit e uritur. Tani po vjen edhe vera, të gjithë i zhveshin rrobat e dimrit dhe jemi të detyruar të kemi veshje më të lehtë. Prandaj për një natë duan ti ulin kilogramet që i kanë marrë gjatë sezonit të dimrit. E para gjë e rëndësishme është ta dim se cili është qëllimi ynë dhe për çfarë do të vendosemi. Zakonisht jam kundër improvisimit të dietave. Kur bëhet fjalë për ushqimin dhe duke qëndruar e uritur të ulni kilogramet e tepërta. Kjo i kontradiktohet edhe sistemit imunitar, po i kontradiktohet edhe vetë metabolizmit. Duhet të ndërrojmë mënyrën e kulturës së të ushqyerit, përkatësisht të bëjmë që të kemi mënyrën tonë të ushqyerit, organizmi joni adoptuar me nevojat individuale dhe të dim sakt se për çka kemi nevojë që nëpërmjet ushqimit ta mbulojmë. Tocno edhe ka dietata çesta praktikuat, po çesta praktikuat gjinskat. Është e sakt që dietën zakonisht e praktikojnë gjinia femrore, më shumë se sa gjinia mashkullore. Femrat më shumë duan të improvizojnë në lidhje me dietat dhe të provojnë gjithçka. Për dallim nga gjinia mashkullore, e cila zakonisht ka shëndet të dobët dhe vendohet në regjim të caktuar të ushqyerit dhe protokole të caktuara që ta përmirësojnë shëndetin. Domethënë, ne femrat jemi më tepër të ngarkuara me pamjen fizike se sa meshkujt dhe gjithkusht në një mënyrë kërkon shpëtim në improvizimin. Që absolutisht gjatë këtyre 17 viteve nuk e arsyetoj e as nuk e miratoj. Ne patjetër duhet të ulim kilogramet në një mënyrë të ushqyerit i cili do të bëjë ndryshim të mirë të organizmit. Për shkak se organizmit ton i nevojitet ushqim dhe i duhen të gjitha elementet themelore që ne të funksionojmë, i nevojiten proteina dhe karbohidrate nga drithrat dhe pemë dhe perime të freskëta, po edhe lëngjet e nevojshme. E kur jemi tek propagandat e dietave të internetit, Tanja shtoi edhe këtë, e ju shikues të nderuar, shikojeni me vëmendje. Ato janë dieta të shpejta, zakonisht njerëzit e famshëm tregojnë se çfarë han dhe pin, andaj disa orientohen në basta asaj, ose është në lidhje me gramazhën e caktuar të disa ushqimeve që do t'japin rezultat. Kjo nuk paraqet zgjedhje për problemin real. Ajo paraqet diçka që do të bëhet shpejt dhe është pikpyetje se sa është e shëndetshme, se sa do të kundër ndikojnë organizmin dhe metabolizmin ton. Pyetja që mund të jetë çmimi i shëndetit me praktikimin e dietave të tilla. Qëllimi i praktikimit të dietave të tilla jep efekt afatshkurtër. Kur kemi problem real, duhet ta vendosim në tavolin, të caktojmë një qëllim të ushqehemi për shkak se organizmi jon ka nevojë për ushqim. Megjithatë, formula magjike është në kombinimin e ushqimit, jo në kohën dhe sasinë. Të gjithë ne kemi nevojë për ushqim në një periudhë të caktuar. Duhet ta dim se kur duhet ta han ushqim, të gjitha ata që bëjnë garë me kalorit. Unë çdo herë them që është shumë e rëndësishme që në organizmin ton të hyjnë kalori kualitative dhe jo kalori si kalori në vlerën kalorike. Një kalori e një copë çokolate është e njëjtë me një kalori të drezës, megjithatë, cila është më kualitative. Është shumë e rëndësishme ne të njohim organizmin ton dhe të dim se për çfarë ka nevojë. Këta dieta, të cilët plasohen në
public dhe praktikohen me kalimin e kohës do të kenë kundër ndikim. Ne bëjmë diçka kundër organizmit ton dhe kundër shëndetit ton. Andaj jam kundër improvizimeve kur bëhet fjalë për problem real. Çdo kund në përbot mbi pesha trajtohet si sëmundje. Nuk ka formulë magjike me cilën do të zgjidhet problemi ose ndonjë dietë e cila ka mundësi të kufizuara për gjedur problemin. Ne duhet ta zgjidhim vet, duhet të dim sakt se çfarë po ndodh me metabolizmin ton. Improvizimi mund të na kushtoj edhe jetë. Edhe uji luan një rol të rëndësishëm në jetën tonë, e që ne e kemi të vështirë të sigurojmë vetes tonë ujë të mjaftueshëm. E çka na rekomandon dietologja Tanja e shihni në vazhdim. Vodata e ta ko e është vo sekuj slučaj mora da bide sekujdnevno sastapena vo sekujdnevi eto. Uji është element i cili duhet përdoret çdo ditë. Lëngu totali i cili duhet të hyjë në organizëm gjatë ditës është 2 deri në 2 litra e gjysmë, e në disa situata edhe më shumë. Varet se për çfarë organizmi bëhet fjalë, si dhe varet nga mosha e personit. Megjithatë, kjo paraqitësi në optimale të lëngjve që është e patjetërsueshme ta konsumojmë gjatë ditës. I mësoj pacientët e mi në një mënyrë mjaft të thjesht dhe të lehtë, me një shishe gjysmë litër shet i nevojitesh të pish 6 shishe të tilla që të plotësosh konsumimin e nevojshëm ditor për lëngje. Çdo herë them që lëngu duhet jeti lëng i shtrydhur, natyral me perime dhe ujë, për shkak se është shumë e rëndësishme që në sasi më të vogla më shpesh të konsumohen lëngje, sepse ata të cilët kanë obstruksione dhe në momentin kur do t'i vendosni para një shishe për 1 litër e gjysmë, ata absolutisht kur nuk do të mësohen të pinë lëngje. Много е важно да во текот на денот ние самите si napravime program në vnes në teqe. Është shumë me rëndësi që ne gjatë ditës të bëjmë një program për të konsumuar lëngje aq sa është e nevojshme. Vetëm nuk duhet të konsumojmë lëngje gjatë ngrënjes dhe një orë pasaj, për shkak se duhet të kemi përpunim të rregull të ushqimit të cilin e fusim në organizëm. Do me thënë që 30 minuta para ngrënjes së ushqimit mund të pim një gotë ujë ose lëng të shtrydhur natyral, megjithatë gjatë ngrënjes dhe një orë pas nuk duhet të pim lëngje. Këtë gjë do të arrim nëse vendosim ndonjë orar dhe nëse i japim vetes një detyrë. Lëngjet e shtrydhura natyrale qëndrojnë 24 orë, por kur uji do të shtohet, atëherë fillojnë procese tjera në lëngun që do të thotë që përveç terapisë së medikamenteve, nëse merret lëng nga 100 ml, atëherë konsumojmë koncentrat, edhe pse çdo herë pihet lëng i shtuar me ujë e asnjëherë koncentrat. E për çfarë ushqime ka nevojë trupi ën gjatë ndrimit të stinëve? Tanja sugjeron që të hahet më shumë ushqimet sezonale. Ja sikur preferiram se ona shtoj sezonsko. Unë çdoherë preferoj gjithçka që është sezonale, pemë dhe perime dhe gjithçka që ka në hapësirat tona. Organizmi ynë si dhe metabolizmi janë të mësuar në produkte vendore, andaj nuk ka nevojë për ndonjë pemë e cila rritet në Kinë ose në Amerikën Jugore. Trupi ynë është i adaptuar me klimën që mbizotron tek ne. Unë mendoj që ende kemi pemë dhe perime të mira, të cilët nuk janë të mira vetëm në pamje, por janë edhe të shishme, për dallim të prodhimit masiv në cilën duken bukur por se janë të shishme. Duhet të adaptohemi me ushqimin e vendit në cilin jetojmë, përveç se nëse kemi ndonjë problem të caktuar shëndetësor, andaj ndonjë ushqim i caktuar mund të na ndihmojmë që ta tejkalojmë problemin. Ushqim më i mirë është ai ushqim që kultivohet në hapësirën tonë dhe çdo herë është sezonal. Asnjëherë askujt nuk i kam dhënë që të konsumoj domate në dimër. Dihet kur konsumohen domatet. Edhe pse tani kemi qasje deri te gjithçka, që edhe në stinën e dimrit kemi shelqin dhe pjepër, por përsëri pyetni veten se sa janë ata kualitative. E sa njerëz vinë e vizitojnë zyrën e Tanjës për t'u informuar dhe për të marrë këshilla profesionale me mënyrën e të ushqyerit shëndetshëm. E fatkeqësisht Tanja u përgjigj kështu. Za zhal, vo poslednje vreme mnogo e malo brojot koji što saka da sipne kilograme veke. Për fat të keq, në kohën e fundit është shumë i vogël numri i atyreve personave që duan të ulin kilogramet e tepërta. Më shumë jemi të koncentruar në probleme shëndetësore. Po saqërisht e ka ta të cilët kanë nevoj dhe duan të ndryshojnë regjimin e të ushqyërit për shkaqe shëndetësore. Para së gjithash, karcinoma është në një ekspanzion të merues, sëmundjet autoimunitetit gjithashtu janë në rritje të dukshme, sëmundje komplekse të cilët paraqiten në gjithçka që së shtretmani nevojshëm në raport me ushqimin. Kam punë me persona që nuk janë nga hapësira tona të cilët kanë kërkuar ndihmë. Gëzohem për çdo sukses të arritur. Çdo herë them që ushqimi mund të jetë shkatërimi ose ilaçi jon.
duam. Ashtu si do të ushqehemi, ashtu do ta kemi shëndetin. Nëse duam të bëjmë ndryshim, ta bëjmë me njëherë, të mos prisim deri të mërkurën apo të shtunën, ose të parin e muajit që të bëjmë ndryshimin e mënyrës së të ushqyerit. Ndryshimin e bëjmë në momentin që është pjekur momenti. Të ruajmë shëndetin për shkak sa të herë kur mos e kemi, nuk vlen asgjë. Jam e sigurt se edhe ju shikues të dashur keni mësuar shumë gjëra të reja në lidhje me dietat. Ndërsa ne ju sugjerojmë të gjithë juve që keni dilema apo dëshirë të arrini forma të përkryera, të konsultoheni me persona të profesionalizuar në këtë lëmi.